Edhe një herë mirëdita dhe mirë se erdhët, jemi në transmetim të drejt për drejt, është ora 14 në këtë edicion do të ndiqni. Në 31 maj, Partia Socialiste hap zyrtarisht fushatën për zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar, kryeministri Rama porositi deputetët të zbresin në zonë. Lulzim Basha nuk beson në çeljen e negociatave në qershor. Në një intervistë për BBC, Basha ka akuzuar Komisionin Evropian për raporte të sheqerosura me Shqipërinë larg realitetit të vendit. Alexis Tsipras paralajmëron votën kundër çeljes së negociatave të Shqipërisë nëse Shqipëria nuk plotëson kërkesat e minoritetit grek. Në rast të kundërt, rruga drejt BE-s do të mbyllet, është shprehur Tsipras. Lista serbe fiton zgjedhjet në 4 komunat e veriut të Kosovës. Lideri i partisë që mbështetet nga Beogradi, Rakić, tha se bojkoti i opozitës nuk rezultoi suksesshëm, ndërsa udhëheqësit e Kosovës e vënë theksin te procesi i rregullt zgjedhor. Shtohet frika për një përballje ushtarake mes Washingtonit dhe Teheranit. Presidenti amerikan paralajmëron se një luftë me Shtetet e Bashkuara do të shënonte fundin zyrtar të Iranit. Fero Nikeli është kampion i Kosovës. Skuadra nga Drenasi ka triumfuar në finalen ndaj Prishtinës. Veç trofeut siguron edhe pjesëmarrje në kualifikuesit e Champions League. Feste edhe për Maqedoninë e Veriut, aty ku Shkëndija është zyrtarisht kampione e sezonit 2018-2019. Dhe ne vijojmë materialet që kemi përgatitur për këtë minutazh. Klement Çala, një nga ideatorët e supergrabitjes së Rinasit në 9 prill, vijon të jetë në arrati. Fillimisht policia nuk kishte informacione mbi përfshirjen e 32 vjeçarit në grabitje, por prania e bashkëshortes së tij në Institutin e Mjekësisë Ligjore një ditë pas ngjarjes i ka çuar blut në lidhje të grupit të grabitësve. Supergrabitja e Rinasit ka mbetur ende e pasbardhur plotësisht, kjo për shkak se paratë ende nuk janë gjetur, por dhe për faktin se një prej të dyshuarve kryesor, Klement Çala, nuk është arrestuar. I dyshuar si një ndër ideatorët e 9 prillit për 32 vjeçari nga Elbasani nuk ka informacione për vendodhjen e tij, ndërsa foto vijon të qëndroi si një nga të shumë kërkuarit me kartel të kuqe në Interpol. Fillimisht policia nuk kishte informacione mbi përfshirjen e të riut në supergrabitje, por një ditë pas ngjarjes ishte bashkëshortja e tij ajo që indirekt bëri blut të dyshojnë. Në një kohë që për vrasjen e Admir Muratajt mediat flisnin për një 32 vjeçar të vrarë në shkëmbimin e zjarrit me policin, bashkëshortja e Klementit, Sultane Çala, u paraqit në drejtorinë e policisë së Tiranës, por dhe në Institutin e Mjekësisë Ligjore, kjo për shkak se mendonte se Çala mund të kishte mbetur i vrarë. Të gjendur përballë kësaj situate, agent të policisë dyshuan në përfshirjen e 32 vjeçarit, ndërsa survejuan për disa ditë bashkëshorten e Klementit. Pas arrestimit të Alkon Bengasit dhe dëshmisë së tij që Çala ishte i përfshirë, përforcoi më shumë dhe deklarata e dhënë në polici e bashkëshortes së tij. Burime pranë uniformave blu thanë se Sultane Çala ka thënë parahetuesve se herën e fundit që ka parë Klementin ka qenë data 9 prill, pikërisht ditën e supergrabitjes. Sipas saj, 32 vjeçari kishte dalë nga shtëpia në orën 9 të mëngjesit për të mos u kthyer më. Socialistët hapin fushatën zgjedhore në Tiranë në fund të majit. Udhëzimi kryesor i Ramës në mbledhjen e grupit parlamentar konsistonte në denoncimin e atyre të cilët do të prekin zgjedhjet, duke i kujtuar se veç burgut do të jenë të papranueshëm në Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Më 31 maj, socialistët do të çelin zyrtarisht fushatën në Tiranë. Nga Pallati i Kongreseve do të nisin turin e premtimeve elektorale, duke ngulur këmbë se zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor. Burimet i thanë aty CNN nga mbledhja e përjavshme e grupit socialist se Rama i ka qartësuar të tij në detyrat që kanë për këtë zgjedhje. Mos u provokoni, regjistroni dhe denonconi çdo që cënon zgjedhjet. Kush i prek ato, nuk ka më vend as në Bashkimin Evropian dhe as në Shtetet e Bashkuara. Dhe përveç se një porosi për socialistët,
tingëllon edhe si një paralajmërim për opozitarët, apo kudo që mendon që në fund të qershorit të dëmtoj procesin zgjedhor. A2CNN ka siguruar dhe planin e detyrave që u është shpërndar socialistëve për vendoret. Një prej detyrave që ngarkohen socialistët është mbrojtja e procesit, duke evidentuar rastet e veprimtarisë së opozitës jo parlamentare për pengimin e zgjedhësve për të marrë pjesë në votime, me presione apo kërcënime. Së dyti synohet të realizohet pjesëmarrja sa më e lartë në votime, jo më pak se 2.5% që është rritja e numrit të zgjedhësve krahasuar me 2 vjet më parë. Së treti të përcaktohen 2 prioritete kryesore për çdo bashki, nga ato që kanë dalë nga llogaridhënia në publik. Së katërti të merren masat për caktimin e anëtarëve të komisioneve të qendrave të votimit. E ndërsa mazhoranca ecën përpara me planet e saj, opozita thotë se do të ndalë zgjedhjet farse. Aksioni më i afër do të jetë protesta e 5 kombëtare më 25 maj. Partia Demokratike ka kundërshtuar regjistrimin e kandidatëve për kryetar bashkie të Partisë Bindja Demokratike. Përfaqësuesi i PD-s në KQZ, Ivi Kasov, tha se kjo parti jo vetëm që nuk ka një deputet me mandat prej të paktën 6 muajsh, por nuk ka ekzistuar si parti politike deri para një muaji. Nën kryetari i KQZ-s Denar Biba ka sfiduar demokratët duke i kërkuar që çështjen ta çojnë në kolegj zgjedhor. Nga cili do nisemi është që 6 muajt e fundit të paktën duhet të ekzistojë dhe pastaj të zotrojë mandat. Ka që thjesht. I sfidoj le ta godasin në kolegjin zgjedhor. Do të ishte shumë interesante ta shikoja. Ku më thot që ku lidhet që subjekti zgjedhor apo partia politike duhet të më sjellë një vërtetim se zotron mandat. Çfarë thot ky vërtetim? Lefter Koka është deputeti i kuvendit. Okej. Kush e kundërshton këtë fakt? Por qëllimi për cilën është lëshuar vërtetimi nuk më çon kurrkund. Të paktën personalisht nuk më orienton dot që unë do duhet të votoj në funksion të një vendimarrje që administrata na e ka sjellë. Ish kryetari i KQZ-s Shirim Gjata, sot sekretar për çështjet ligjore në PD, thotë se nëse KQZ nuk pranon anëtarët e Partisë Demokratike dhe të LSI-s në komisionet e KZAZ-ve, do të konsumonte një vendimarrje politike. Gjata ironizon edhe mënyrën se si kërkon kryeministri Rama që t'i bëjë këto zgjedhje. Komisioni qendror i zgjedhjeve, mendoj unë se s'du t'i jap mend kujt, din vet, le të qëndroj teknik. Nuk i hyn gjë, nuk i duhet gjë kush është parlamentar e kush nuk është parlamentar. Sipas atij vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kush ka fituar në 2017? Partia e parë ka kaq komisioner, partia e parë e opozitës ka kaq, partia e dytë ka kaq, mbyllet historia. Ka 30 sa bashki pa asnjë kandidat kundërshtar. Është duke i sajuar në për disa bashkie Edi Rama të fusi kandidat që duket sikur po bëhen zgjedhje. Dhe prapë bën manipulime. Po që të duhet njëri e ke bosh për fushën pse bën manipulime. Ja 25 bashki ku kandidon tashmë Bindja Demokratike dhe ka kundër rival Partia Socialiste dhe kandidatët e tyre. Në qoftë. Vetet i ngar. Kandidati Bindjes Demokratike me një kandidat tashmë nga Partia Socialiste. Po miu po kalonte urën me elefantin, dëgjoi elefant tha miu si dridhet ura në këmbët tona. E pat qytetërimin Europën, njerëzimin e vërtet, ishte në tentativë, akoma s'kishte filluar aty dhe direkt 2 veta të ndrejqen. Edhe ky që u kap edhe tjetri si edhe kryekancelari. Pra në kuptimin e tillë që nuk pritja i të shkonte në gjykat, nuk pritja i përgjimi s'është përgjimi, e kam thënë se kam thënë. Doli direkt dorëheqjen, hajde shkojmë në zgjedhje, zgjidhet politikisht. Ndërkohë, biznesi apelon politikës për qetësi, dhëmat e tregtisë dhe shoqatat e sipërmarrjes private janë bërë bashkë dhe sot zyrtarisht do t'i paraqesin klasës politike shqiptare rrisjet që po i kanosin ekonomisë dhe qytetarëve nga kriza politike. Biznesi kërkon zgjidhje ashtu si kundër ka ndodhur gjatë 30 viteve të fundit kur ka pasur situata të ngjashme. E sipas sipërmarrësve, sot më tepër se kurrë nevojiten politikat e duhura dhe stabiliteti politik për të krijuar një mjedis të sigurt dhe inkurajues për investime. Kjo pasi sinjalet e para për shkak të krizës politike janë të dukshme për të gjithë, industria turistike është e para e cila preket, ndërkohë që ka hezitim të biznesit dhe të qytetarëve për të investuar dhe konsumuar. Lulzim Basha, krahas takimeve në Parlamentin Britanik dhe në dhomën e Lordëve, ka zhvilluar dhe një intervistë për BBC World. Sipas kreut të opozitës shqiptare, negociatat e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian nuk do të hapen. Ky është një vendim i marrë tashmë, tha ai, duke u referuar disa vendeve antare të cilat nuk mendojnë se Shqipëria ka bërë mjaftueshëm në përmbushjen e kushteve për çeljen e negociatave.
Raportet e Komisionit Evropian i quajnë të shoqërosura dhe jo pasqyrë të realitetit shqiptar. Opozita shqiptare po lufton edhe për këtë, për vlerat europiane që Shqipëria të mos i bashkohet BE-s me gënjeshtra, me fabrikime, zgjedhje të vjedhura dhe bashkëpunime krimine organizuar, ka deklaruar Basha në intervistën për BBC. Protestat, tha ai, janë rezultati i zemërimit të thellë për shkak të krizës kushtetuese politike, ekonomike dhe sociale. Nga ana e saj edhe Greqia e ka tashmë një qëndrim përkundrejt të çeljes së negociatave të Shqipërisë. Kryeministri Tsipras ka deklaruar se Greqia mbështet çeljen e negociatave për vendin ton, por me kushtin që të bëhet më tepër për minoritetin grek. Greqia do të mbështesë hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në muajin qershor, por me një kusht. Tirana duhet të bëjë më shumë për të mbrojtur të drejtat e minoritetit grek, thot kryeministri Aleksis Tsipras për Financial Times. Në të kundërtën, paralajmëron ai, rruga drejt BE-s do të mbyllet. Ja kam shpjeguar kryeministrit Edi Rama se Tirana duhet të bëjë më shumë për të mbrojtur të drejtat e minoritetit grek, ose në të kundërtën rruga e vendit drejt Bashkimit Evropian do të mbyllet. Nëse Shqipëria i përmbush detyrimet sa i përket të drejtave të njerëzit, Greqia dhe unë personalisht do ta mbështesim vendimin e mundshëm të qershorit që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të nisin negociatat. Tsipras shton se do të ishte e padrejtë të rrezikojë antarësimin nëse do të jetë shënuar progres, ndërsa thekson se nuk i pëlqen të jap leksiona apo të vendos kushte të ashpra për vendet aspirante. Tsipras shprehet se reformat në Ballkan kishin nevojë për nxitje. Popujt e Ballkanit kanë nevojë për nxitje sa i përket reformave. Është si shkopi dhe karrota, ata kanë nevojë për karrota nëse gjithçka duket e errët. Tsipras pranoi vështirësitë arritjes së marrëveshjes me Maqedoninë e Veriut, duke thënë se çështja kishte të bënte jo vetëm me emrin, por edhe me historinë dhe identitetin. Zëvendës kryeministrat e qeverisë së Shqipërisë dhe Kosovës, Erion Braçe dhe Fatmir Lima i kanë drejtuar sot në Tiranë takimin e dytë koordinues lidhur me marrëveshjet e nënshkruara në mbledhjen e përbashkët të 26 nëntorit të kaluar. E ky takim synon eliminimin e pengesave që mund të jenë shfaqur në implementimin e tyre. Unë shoh punën tonë në 4 fusha të mëdha. Së pari, tregu, shërbimet dhe lëvizshmëria. Së dyti siguria, së treti kultura dhe diaspora dhe së fundi aksioni diplomatik dhe bashkëpunimi politik. Po të ndalem tek fusha e parë, do më duhet them se me Kosovën, ashtu si me 4 vende të tjera të Ballkanit perëndimor ne po punojmë fort drejt krijimit të një zone ekonomike të përbashkët në rajon, një zonë ku legjislacioni i vendeve tona lehtëson tregtinë dhe lëvizjen e lirë të njerëzve dhe të madrave, por në të njëjtën kohë është edhe i përafruar me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Menaxhimi i kufive është një çështje komplekse, gati një sfidë në vete, por nëse bashkëpunojmë dhe bashkërendojmë punën ndërmjet strukturave tona, sfida bëhet shumë herë më e menaxhueshme. Shpresoj që kolegët tanë ministra nga dikasterët që drejtojnë të cilët kanë nënshkruar marrëveshjen, sot do të njoftojnë për hapat dhe shkallën e implementimit të 4 marrëveshjeve në PEI. Po ashtu dhe drejtues agjensive për të na treguar se si po implementohet dhe çfarë sfida ose çfarë probleme ka, që pastaj ne të raportojmë të dy drejtuesit tanë, kryeministit i Shqipërisë dhe kryeministit i Kosovës, për të ndihmuar në eliminimin eventualisht në pengesë rrugës. Siç po e shihni, niveli i komunikimit dhe të mbikëqyrjes së realizimit të marrëveshjeve Kosovë-Shqipëri ka kaluar në fazë tjetër. Ne si trup e kemi përgjegjësinë që ashtu siç e kanë marrë zotimin dy drejtuesit tanë, që ajo që ne mirë me vesh duhet të implementohet në tërësi. Lista serbe fiton zgjedhjet në 4 komunat e veriut të Kosovës. Kreu i partisë që mbështetet nga Beogradi, Goran Rakić, tha se bojkoti i opozitës nuk rezultoi suksesshëm, ndërkohë që udhëheqësit e Kosovës theksin e vendosën te procesi i rregullt zgjedhor. Rezultatet paraprake të zgjedhjeve të së dielës për kryetarët e komunave në veriun e Kosovës rezultuan me fitoren e listës serbe në të 4 komunat: Mitrovica e Veriut, Zubin Potok, Leposavić dhe Zvečan. Subjekti politik i themeluar dhe mbështetur nga Beogradi u përball në këto zgjedhje me kandidatët e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetvendosje. Kryetari i listës serbe Goran Rakić shpalli fitoren në mesnat, duke quajtur atë një fitore të popullit dhe shtetit serb.
Shpallin fitoren e listës serbe, përkatësisht fitoren e popullit serb. Ajo që dua në fillim të them është se bojkoti i opozitës nuk ka patur sukses. Lista serbe ka fituar mbi 90% të votave në 4 komunat veriore. Faleminderit shtetit të Serbisë, Marko Gjuriqit, Aleksandar Vučićit, qeverisë së Serbisë për apelin që i kanë bërë popullit serb për unitet. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i përcolli urimet përmes telefonit dhe vlerësoi se zgjedhjet e së dielës ishin konfirmimi më i mirë për unitetin politik të serbëve rreth interesave kombëtare dhe shtetërore të Serbisë, ndërka që udhëheqësit politik të Kosovës e vënë theksin tek procesi i rregullt dhe pa incidente. Kryeministri Ramush Haradinaj vlerësoi pjekurinë e qytetarëve, që siç tha votuan pa ndonjë incident, ndërsa kryetari i Parlamentit dhe Partisë Demokratike Kadri Veseli tha se zgjedhjet konfirmuan sovranitetin institucional dhe territorial të Kosovës. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në votime morën pjesë 24.600 persona, nga rreth 58.000 të regjistruar. Të 4 komunat serbe janë pa kryetar që nga 27 nëntori i vitit të kaluar, kur ish kryetarët dhanë dorëheqje në shenjë proteste ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj mallrave serbe. Komediani Volodymyr Zelenski shpalli zgjedhjet të parakohshme gjatë betimit si presidenti i ri i Ukrainës. Zgjedhjet ishin planifikuar në tetor të 2018, por në ceremoninë e zhvilluar në Kiev, Zelenski ka njoftuar shpërbërjen e parlamentit. Ai tha se fundi i konfliktit me rebelët e mbështetur nga lindja do të ishte prioriteti i tij. Presidenti rus Vladimir Putin ka deklaruar se nuk do ta uronte 41 vjeçarin për marrjen e detyrës, por do të priste për sukseset e para në zgjidhjen e konfliktit në lindjet e Ukrainës dhe normalizimin e marrëdhënieve mes Kievit dhe Moskës. Ylli i televizionit, i cili aktronte në rolin e presidentit në një serial të njohur, mundi me shumicë dërmuese paraardhësin Poroshenko muajin e kaluar. Zelenski e përqendroi fushatën e tij te lufta kundër korrupsionit në qeveri. Shtohet frika për një përballje ushtarake mes Washingtonit dhe Teheranit. Presidenti amerikan Trump ka paralajmëruar se një luftë me Shtetet e Bashkuara do të shënonte fundin zyrtar të Iranit. Presidenti amerikan Donald Trump përshkallëzon retorikën kundër Iranit, duke paralajmëruar se një luftë me Shtetet e Bashkuara do të shënonte fundin zyrtar të vendit islamik. Nëse Irani kërkon luftë, ky do të jetë fundi zyrtar për të. Kur mos si kërcëno Shtetet e Bashkuara? Shtetet e Bashkuara pozicionuan luftanie dhe avion të tjerë në rajonin e Gjirit Persik gjatë ditëve të fundit, por paralajmërimi i Trump në Twitter shënon një ndryshim të tonit, pas përpjekjeve për të përjashtuar mundësinë e konfliktit ushtarak. Gjatë një interviste për Fox News të dielën, presidenti u zotua se nuk do ta lejonte Iranin të krijonte armë bërthamore, por tha se nuk e donte konfliktin. Thjesht nuk dua që të kenë armë bërthamore e të na kërcënojnë. Unë nuk jam dikush që e do luftën, pasi kjo dëmton ekonomitë dhe më e rëndësishmja vret njerëz, por ne nuk mund të lejojmë që Irani të ndërtojë armë bërthamore. Edhe Irani zbuti retorikën gjatë fundjavës duke thënë se nuk kërkonte luftë. Zyrtarë në Washington po shqyrtojnë të dhënat e inteligjencës për të përcaktuar nëse Irani apo milicit që e mbështesin po planifikojnë sulme ndaj aseteve amerikane, apo nëse po vepron për të mbrojtur nga aksionet të mundshme të Shteteve të Bashkuara. Google godet rënd kompaninë kineze Huawei, giganti i teknologjisë ka bllokuar përditësimet në sistemin operativ Android në smartphone-ët e prodhuar nga Kina. Vendimi ka ardhur për shkak të urdhërit ekzekutiv të presidentit amerikan Trump. Google bllokoi prodhuesin e dytë më të madh të smartphone-ëve Huawei nga disa përditësime në sistemin operativ Android, duke i dhënë një goditje të fortë kompanisë kineze. Për shkak të këtij vendimi, smartphone-ët e rinj të Huawei do të humbasin qasje në disa aplikacione. Lëvizja erdhi pasi administrata e Donald Trump e vendosi gigantin kinez në një listë kompanish, me të cilat firmat amerikane nuk mund të bashkëpunojnë derisa të kenë një licencë. Google tha se po bashkëpunon me urdhërin ekzekutiv dhe se po rishikon implikimet. Pavarësisht kësaj goditjeje të rëndë, Huawei njoftoi se do të vijojë me garantimin e përditësimeve të sigurisë. Huawei do të vazhdojë të ndërtojë një ekosistem të sigurt dhe të qëndrueshëm në mënyrë që të garantojë eksperiencën më të mirë për të gjithë përdorësit në të gjithë botën. Përdorësit aktual të smartphone-ëve do të jenë në gjendje të përditësojnë aplikacionet përmes rregullimeve të sigurisë, si dhe të përditësojnë shërbimet Google Play,
por kur Google të publikoj versionin e ri të Android këtë vit, nuk do të jetë i disponueshëm për pajisjet Huawei. Ndër aplikacionet që mund të humbas smartphone i prodhuar nga Kina është edhe YouTube. Kaluam të sporti, Feronikeli është kampioni i Kosovës për edicionin 2018-2019. Skuadra nga Drenasi ka triumfuar në finale direkte për titull ndaj Prishtinës me golin e shënuar nga Ylli Hoxha. Kjo është suksesi i tretë në histori për Feronikelin që veç trofeut siguron edhe pjesëmarrjen në kualifikueset e Champions League. Prishtina e mbyll Superligën në vendin e dytë me ekipin nga kryeqyteti që për të luajtur në Europa League shpreson që rivalët nga Drenasi të fitojnë edhe Kupën e Kosovës. Edhe në Maqedoninë e Veriut ka fest me Shkëndijën e cila zyrtarisht është kampione e sezonit 2018-2019. Skuadra nga Tetova e kishte fituar matematikisht titullin disa javë më parë, por në ndeshjen e fundit të kampionatit, të fituar 4-1 ndaj Akademisë Pandev, u bë dhe dorëzimi i trofeut. Për Shkëndijën, ky është titulli i dytë me radhë kampion, me skuadrën e cila tashmë synon të shkruajë historinë edhe në arenën ndërkombëtare, duke siguruar pjesëmarrjen në fazën e grupeve minimalisht të Europa League. Për këtë edicion ishte gjithçka, klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com për të informuar me zhvillimet më të fundit. Do të ndajemi bashkë këtu, faleminderit. Unë jam Virgë Gjafaj, ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.